E para është e një frike, nëse është e vërtet. Jo, nuk keni informacion. Jo, nuk kam informacion. Do të ishte sukses vetëm atëherë kur të hetohej drejt, objektivisht, shpejt dhe të bëhej drejtësi reale. Shenja të tilla gjithmonë nëse janë të vërteta, minimalisht janë shenja frike, nëse janë të vërteta. Por me këtë lloj qeverie dhe me frymën se si kjo qeveri ka qeverisur, besoj që shumë gjasa do të jetë një fake news.